Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejt për drejt në 17 shtator në Tiran Ka Fest. Në stadiumin Errol Benja do të performoj Ermal Meta. Ai ekskluzivisht do të flas tani për News 24 live nga Italia. Përshëndetje Ermal. Përshëndetje, përshëndetje. Kënaqësi të jemi së bashku në këtë komunikim të drejt për drejt për mes Skype-it, si shtash ju jeni ende në Italia, po jo, nuk keni ardhur në Shqipëri akoma. Jo, do vinë datën 15, tani jam akoma në Itali. Me ziprisni, jeni emocionuar për performancën që do t'jepni në datë 17 shtator? Jam shumë emocionuar, zakonisht nuk ndjej këtë lloj emocioni, se jam i mësuar, kam bër shumë koncerte, kam shumë vjetër për koncerte, po sa që bëj një koncert në Shqipëri, emocioni është i veçantë, shumë i veçantë. Pse ndodh kjo? Po pse ndodh? Ndodh sepse është vendim. Ndodh sepse i afrohem rrënjëve të mia, kështu që emocioni rritet shumë. Me sa di un kanë filluar prenotimet që diku nga fundi i gushtit për të marrë pjesë në koncertin tuaj këtu në Tiranë. Ne, ashtu e di dhe un, më kanë thënë edhe që kanë prenotuar nga disa vende, nga Rusia, nga Turqia, nga Bulgaria, nga Italia, gjithashtu. Kjo ju gëzon, besoj, apo jo? Jam shumë i lumtur për këtë. Jam shumë i lumtur. Si do të jetë programi, nëse mund të na zbuloni diçka nga ajo që do të ndodh në 17 shtator në stadiumin Errol Benja? Tani programi nuk e kam vendosur akoma, po do mundohem të bëj një koncert sa më të ngjeshur me më shumë këngë. Natyrisht duhet të respektuar orari ora policore jona po. Tamam, kështu që do mundohemi të bëjmë gjërat në mënyrë më të mirë, më të përsosur, do ketë edhe besoj një artist tjetër që do hapi koncertin, imagjinoj Elajda Dani. Ashtu më kanë thënë, do jetë një gjë shumë e bukur sipas meje. Atëherë do të filloj në çfarë ore, se për të mbaruar e di që i bie të mbaroj diku rreth orës 11, paktën kjo është ora jon policore. Duhet të mbarojmë përpara, sepse njerëzit duhet të kenë kohë që të kthehen. Televizin, po, e vërtet. Televizin, kthehen në shtëpi ose në hotele, besoj se do mbarojmë në orën 10, kështu që do fillojmë nga ora 8. Në orën 8. Po. Do të ketë këngë shqip apo do të ketë vetëm këngë pjesë të repertorit tuaj? Ju jeni një kantautor i njohur në Itali. Dhe jo vetëm në Itali, dhe në Shqipëri pa tjetër, po e kam fjallën që atje zhvilloni jetën tuaj artistike. Po, zakonisht unë këndoj në Itali, sepse kam mësuar të shkruaj këngë dhe kam zhvilluar komplet atë frymëzimin edhe kreativitetin në gjuhën italiane, po do mundohem të përgatis një surprizë të vogël. Në Shqip. Sigurisht, non mi avet të fatto niente, do tjetë pjesë, apo jo, e repertorit tuaj, atë mbrëmje, është kënga fituese e San Remos, 2018. Po, pa tjetër, jo vetëm atë, po edhe kënga që kam kënduar në San Remo dhe tjera. Ndër vite, po. Gjeta të mori, edhe të fundit, në milionit një kose të dirti, edhe shumë këngë të tjera, se pak mojnë shka dalë disku i 4, kështu që këngët janë bollë, kanë shumë duhet të zgjesë, cila duhet të lëjashtë nga programi. E kuptoj, pa tjetër, është e kuptuesh me gjitha. Në fakt, ky është një event i rëndësishëm për vëndin ton, kam përshtypjen edhe për ju, duke patur parasysh situatën pandemike që ne të gjithë bashk po thuaj se e kaluam gati njësoj, ndonë se Italia pati pa tjetër edhe më shumë raste se ne, me gjitha të undje njësoj, gjëndja shpirtërore të gjithve ishte gati e njëjtë për atë që kalonim. Është kështu për ju, është një rizgjim, le të themi, nga ajo që na shkaktoi pandemia? Ky është një fillim, po, pa tjetër. Ne nuk jemi akoma jashtë nga pandemia, sepse duhet akoma ta hedhim komplet, që ta lëmë mbrapa, duhet të kaloj edhe pak kohë, po me siguri ky është një fillim. Unë para pak ditësh bëra një koncert këtu në Itali, edhe nuk i besoj asyve kur isha mbi skenë, sepse kishin kaluar 2 vjetë, edhe më duke i diska e rralë. Jo diska që kisha arruar, pa tjetër, po diska që më duke i akoa me largët, edhe fakti që t'jem atje në një stadium,
me një publik për mua është zgjerë, në këtë moment është zgjerë rallë, duke si një gjerë shumë e largët, po që po afrohet me shpejtësi, dhe shpresoj që ta mbaj këtë shpejtësi, që ta kalojmë sa më përpara. Pa tjetër, në qësë njerëzit duhet të zbatuar regullat, se pa ndjekur regullat nuk kemi për ta kaluar kur. Dhe me që jemi të pandemia, më lejoni të ju pyes nëse ju patet probleme si pasojë e këti virusit të tmerrshëm, u prekët ju, familjarët tuaj, nëse po, si e kaluat? Unë personalisht jo, po disa familjarët të mi po, e kaluan, e morën virusin, sepse ishte diçka e pajvitushme në disa momente, sepse asë nuk e kuptojë nga virusin. Nga e merje, po. Edhe, unë personalisht jo, po jemi të gjithë vaksinuar, kështë. Tani jemi në qik më të qenë, jo kompletisht. Të vaksinuar me të dyja dozat, besaj? Po. Okej. Ermal, kjo është fillimi i një turi që ju do të vazhdoni më pas, pra Shqipëria, Tirana, apo? Unë turin pasaj e kam në mars të vitit që vjenë. Tani po përpunoj këngë të reja, po shkruaj këngë të reja dhe do publikoj gjera të reja. Sepse këtu në Itali, me sa po shikoj, rruga do jetë qik me i gjatë për koncertit në vëndet të mbyllura dhe të mdlaje, se unë kam në mas, kam teorikisht, kam them teorikisht, se nuk e di si do shkojnë gjatë, po kam një turne në Palate Sporti. Edhe, ato janë vëndet të mdlaje, po janë edhe vëndet të mbyllura, dhe njerëzit kanë akoma frikë, kuptohet që kam frikë, edhe duhet të ndjekim disa regula. Kështu që besoj se rrugët dhe jetë qik me i gjatë këtu, se këtu ka dhe një shumë plak popullësie që nuk duan të vaksinohen. Ata që quen në vaksë, këtu ka shumë. Ka shumë atje, apo jo? Me sa shokë, po. Nuk e di në qofë se janë shumë, ose janë pak edhe bëjë shumë zhurë. Këtë akoma nuk kam arritur të kuptuar, po jo vetë mund gjithë këtu nuk arritur të kuptuar. Ndërsa ju besoj, me sa kuptoj nga që ka po thoni, ju keni qëndër ata persona që keni besuar të vaksina, përsa ko e keni aplikuar në organizmin tuaj, bëjo? Po, të shkenëse duhet të tje që i thonjë në besim, se edhe në fillin, kur ka ndalë ato vaksinat e para, për shumë kundër polios, ose kundër shumë së mundire, sikur njëzit kishin bërë të njëti një gjëtë, kishin pasur të njëti mendim, këto së mundi nuk do e kishim dëbuar, nuk do e kishim eqë. Që të shkenca duhet gjithmon të kemi besim. Tani kuptohet që mund të kene dhe ka njërës që kam pasur për shumë disa reakcione ndaj vaksines, po shumë vaksina që ne bëjmë, që kemi bërë që të vejgjët, është një përqindje vogël që ka një reakcion. Edhe një ilaç i thjesht, për shumë, të lexosh ato listat e efekteve anësore, po. Efekteve anësore që mund t'jenë shumë, për shumë. Po të shkenca, gjithmonë, duhet kemi besim, se ndryshe nuk në shëron të zoti, në shëron shkenca. Më vjen mirë që e datë këtë mesaj për News 24. Ermal, duat të di sa do të qëndroni në Shqipëri? Sa ditë? Do të qëndroni të pak në 7 ditë, se do për një gjiro të shkoj disa vënde që më duen për një libër që po shkruaj. Në cilat vënde do të shkoni? Na, këta nuk të themdo. Ju jeni larguar nga Shqipëria në moshën 13 vjeqara, apo jo? Po, i ka kur ishat në 13 vjeqë, po. Ju do të shkoni në qytetin e Lindjes, për shumull, në këtë turin e vizitave në për qytete që do të bëni në Shqipëri? Besoj se do kaloj, por nuk kam shumë qest të ndaloj, se nuk kam kujtime e aqe dhe të mirë, e më pak tjetër. Pse? Po, se cili nga ne ka kujtime të mirë tjetër. Në atë qytet kam disa kujtime tjetër, dhe nuk kam qeft të afrojmë edhe aqe shumë. Në kuptoj, ju? Do kaloj. Ju po shkruani një libër, më thatë. Ky është një ndër projektet tuaja që pritet të finalizohet së shpejti. Çfarë përmban ky libër? Është një histori, po nuk... Historia juaj? Jo, historie nuk është historie ime, është një histori tjetër. është një roman, po nuk vjen keq, nuk mund të ta tregoj atë përmbajtjen e librit, se nuk dua ta... Jo, e mirë kuptoj, pa tjetër. Më vjen keq, më falë. Jo, ju pëlqen të shkruani? Më pëlqen shumë, më pëlqen shumë se është një botë komplet ndryshe nga kënga. Një këngë edhe një tekst e mbaron
brenda një kohë të shkurtër, duhet jetë shkurtër, duhet të përmbaj fjali me kuptim të plotë edhe më të madh. Në mënyrë që brenda 3 minuta, 3 minuta gjysmë, ajo kuptimi këngës tjetë i plotë. Një libër është komplet ndryshe, kur fillova isha shumë në vështirësi, se duke që ku shkruaja shumë, edhe pa thën asgjë. Duhet vetëm të kuptoja që mekanizmi ishte komplet ndryshe. Pra, ky është libri juaj i parë? Po, ky është libri i parë. Po kuptoj përveç kësaj që dhe ju pëlqen edhe të lexoni shumë, besoj. Po. Kur fillon shkruan një libër, thoshte dikush, duhet të paktën kesh lexuar 200 libra. Se ndryshe, është një lloj gjeje që nuk ka një shkollë që mund të ta mësojë. E mëson duke parë të tjerët, e njëjta gjë edhe për muzikën. Tani shkolla muzike ka plot, po nuk mund të mësoj njerëz të shkruash këngë. Varet nga ndjeshmëria jote me atë. Patjetër. Apo nuk lind. Ermal, u bën shumë kohë që ju jeni larguar nga Shqipëria, siç thash, në moshën 13 vjeçare, në Itali keni korur një sukses të jashtëzakonshëm, jeni bërë i njohur në të gjithë Italinë dhe jo vetëm, në Shqipëri po, sepse normal, ju jeni shqiptari ynë edhe ne gëzohemi për suksesin që ju keni në Itali, po sigurisht jeni bërë i njohur edhe në vende të tjera të botës, përsa kom thatë që shumë njerëz kanë preferuar të prenotojnë që në fund të gushtit për të ndjekur koncertin tuaj në Shqipëri, njerëz nga vende të ndryshme të botës, përfshi edhe nga Rusia. Megjithatë, besoj pavarësisht angazhimit tuaj atje në Itali, të karrierës tuaj artistike, ju ndiqni zhvillimet në Shqipëri të aspektit muzikal, le të themi. Si mendoni, si ka ecur muzika, arti në Shqipëri? Me që ritme ka ecur? Ato që kam dëgjuar në këto vitet e fundit, besoj se muzika në Shqipëri ka marrë ka patur një frymëzim shumë të thellë nga ajo që është në modë tani, besoj, kështu që shumë latin. Edhe është diçka sipas meje që nuk i përket muzikës shqiptare. Besoj se nga ana e rapit ka nga muzika rap ka disa episode që janë episode shumë të mira. Po nga muzika pop, thjesht nga muzika pop, ka disa rrugë akoma për të bërë, sepse mendoj se shqiptari nga ana muzikore, po jo vetëm nga ana muzikore, duhet të gjejë identitetin e tij. Edhe identiteti muzikor shqiptar mund të ketë një dorë shumë të fortë, po kjo dorë duhet stërvitur, edhe mbi të gjitha nuk duhet të pësoj shumë ato modat që arrin nga jashtë, si pas meje. A keni ju një këngëtar të preferuar në Shqipëri, një grup të preferuar në Shqipëri? Më pëlqen shumë Eugen Kushpepaj, është këngëtar jashtëzakonisht i mirë, edhe Lajla Dani më pëlqen shumë. Kam dëgjuar një reper, tani nuk jam bajmë në emrin, të të drejten, po edhe e më ka pëlqyer shumë. Kam parë disa video në YouTube, tani për fatkeq nuk e mbaj emrin mirë në mend, po era im ka goditur. Keni ndërmend ndër projektet tuaj të ardhshme, keni ndërmend të bëni ndonjë bashkëpunim me ndonjë këngëtar shqiptar, pse jo, dhe me Gent Bushpepajin për shembull? Ata nuk e di, sepse... Do t'ju pëlqente? Do t'ju pëlqente? Do më pëlqente shumë, po do më pëlqente fakti që të linte në mënyrë... Spontane të natyrshme. Spontane, po, të natyrshme. Zakonisht për bashkëpunim me një artist, duhet të gjesh një gjutë për bashkët edhe shkuash të diçka që për të dy ka një kuptim. Nuk më pëlqenë thjesht operacione. Në kuptoj. Shumë që mund jenë komerçare, se duhet linë diçka me disë dy artiste. Unë sa herë që kam bërë bashkëpunime me artist me të cilët kam pasur një kimi me njëri tjetër. Një kimi, po. Edhe që kanë qënë thjesht miqë. Në kuptoj. Po flisnim pak më parë, kjo është pyetja e fundit, s'po ju mbaj më gjatë se e di që jeni angazhuar, po flisnim pak më parë për diskun e 4 që kishte dalë, apo jo? Po, ndoli në mars, në basë Sanremo, se doli disku i 4. Doli në mars, besoj shkoj shumë mirë.
Tani, nuk duhet gënjej, shkoj mirë, po jo dhe aq mirë sa unë prisja. Po këtë e kuptoj. Kuptoj sepse ishim në një pandemi dhe kur jeni në një moment kaq të veçantë dhe kaq të terë, le të themi, muzika mbase është një nga gjërat e fundit. Është nga gjërat më që arrin mbase në fund. Ne nuk e kuptojmë sepse sa herë që kemi një gjendje shpirtërore të një faji dhe të një far tipi, shkojmë direkt te muzika, te muzika kërkojmë mbase një ndim. Po është një gjë instinktive, po të mendosh te muzika, të mendosh që në atë moment muzikën e ketë domosdoshme, kjo gjë nuk ndodh. E kuptoj. Po gjatë pandemisë për shembull, gjatë periudhës në lockdown, besoj se lockdowni pa muzikë, pa art, pa filma do kishte qenë një skatere vërtet. Dhe muzika ndihmoi her pas here që të përballonim gjendjen mendore. Edhe në Itali kanë parë plot video që muzikantët vendoseshin edhe përpara spitaleve për të dhënë kurajo dhe këndonin në për lagje të caktuara. Kështu ka ndodhur në fakt edhe në Tiranë. Kështu që muzika shërbeka pra edhe në të tilla raste. Po, muzika si them gjithmonë është një nga gjërat e paduhura, gjëja që duhet më shumë. Projektet e ardhshme ndërkohë? Thash tani po do marroj librin, më kanë ngjerë vetëm dy kapituj, pastaj do filloj të regjistroj muzikë të re, do nxjerrë një disk tjetër vitin që vjen. Okej. Të uroj shumë sukses Ermal. Edhe faleminderit. Mesdi të presim në Tiranë në 17 shtator në stadiumin Air Albania. Faleminderit shumë për këtë komunikim. Faleminderit juve. Faleminderit. Ok, kemi qënë në këtë bised me kantë autorin Ermal Meta, i cili në datë 17 shtator performon në Tiran, në stadiumin Air Albania.